Për shëndetje e zonje e zotrinjë, jemi në apsirën e orës intervjistës së mbromjes, do të bisedojmë për zhvillimit më të fundit, e s'kurisht në qëndën vëmëndës vazhdo në tjetë gjatë ditës sot me protesta marshimin, por në protestën në kuadrët e përvjetorit 23 të rënjë së bustit të diktatorit e në vërhoxha, do të ndajmë këtë komunikim të bisedim dhe këto minuta që kemi në dispozicion me ishë minisën e drejtsis, deputetin e partisë demokratike, njërësisht dhe nën krytari grupit, zotin Eduard Alimi. Zotin Alimi, mirëse erët. Mirë të gjitha. Pak, gjithë ndoshta sot kanë qenë kurios, qëfar do të arrinte të të, të bëndë opozita, veçanërishë partia demokratike, që është uh, edhe motori kërësor i ilvizis opozitare në Shqipëri, me tesin që është e bërë qytetave për protestuar. Besoni se arriti qëllimit kjo nismë, kjo inisiativë e partijës demokratikë? Agenda opozitës sot ishte e qartë. Agenda opozitës kështë të bëndë me një protest në formë marshimi, në kujtim të rënjes busit të diktatorit më të mathë që këtë vend ka njohë të emerogjës. Pra kjo ishte agenda dhe kjo ishte qëlimi. Qëlimi ishte që qytetarët anë e mba në Shqipëris të mblidhesh nësot në në dhejqe në opozitës pikrish për të përkujtuar këtë ditë sigurisht historike për gjithë shqiptarët, shëmbjen e monumentit të emverogjës, shëmbje në murit komunizmit, shëmbje në murit izolimit. Dhe sigurisht, duke e përqasur këtë pastaj, me gjëndje në cilën ndodhet vëndi, me gjëndje në cilën ndodhen qytetarët, dhe i që për me një loj proteste kundër kësaj qeverie, e cila nuk po sëllet shumë ndryshe nga joj qeveri për cilën urzua 23 vjetë në parë. Një qeveri e cila po e fundë vëndin drejt izolimit, ashtu si që e bëndet dje në opozit, po e bëndë sot, nuk e morëm stafës në djetor dhe me veprimet dhe me aktet e një pas njëshme të tyrjes së kushtetutës, së revanshit ndaj institucionave të pavarura, të revanshit dhe dhunës ndaj lirive dhe të dretave të njeriut, të shkatrimit të demokracisë që pëndodhë po zhdo ditë, të vjedis votave, për të kaluar pastaj ke të drejtajt e qytetarëve cilat po një loj ndoshta më kejsë edhe më përpara, shkatrimit të shtëpive dhe të bizneseve të qytetarëve, me tritol, me fadroma, me matrapik, një loj si në kohën e diktatorit, për të mos thënë dhe më kejsë, kur ma tha një banor nga fushkruja tha, të pak të në kohën e enverorës ta, a i tha nuk ta të aprishtesh pinë, tha dhe ti të jenë dhe kishe e sa se një ditë do të merja, ndërsa kjo tha kjo është më kej se në veri tha, se kjo ta shkatron shpin dhe mundësi për ta rimar prap shpin nuk e. Për të kaluar pas taj dhe tek shkatrimi ekonomisë dhe rënimi i ekonomisë së zhdoj qytetarë shqiptarë. Pra ishe një protest e cila sigurisht kishtë agendë kujtesën në këtë ditë historike për qytetarë shqiptarë, por dhe një protest e ashpër ndaj kësaj qeveria nga njerëzët nga njerëzit nga qytetarët, të cilët mlefi dhe sigurisht kupa po i mbushet dal nga dal kësaj qeverisie. Ka shpejt po gjatë muaj, ish... zotë Jalimi? Kupa po mbushet pa trik gjdo dit. Zulumi qeverisë po në trashet. Po në trashet dhe unë ju thash po në trashet që nga dhunimi që po i bëhet qytetarve, në të drejta themelore të tyre, tek prona, tek gjëndja po thuaj se alarmante e sigurisë publike. Siguria publike po të sedon në mënyrë të rufeshme me shdo ditë. Nuk ka ditë që ju më thapë një lajmet me kronika. Po këthejnë vëndin në një vënd i cili po bëhet jo vetëm vënd i prodhimit drogës dhe i tranzitit drogës, por dhe një nga vëndet për cilët fëqinjit po shqetsojnë shdo ditë më shumë. Tonelata droge, gjdo ditë, po kalojmë në vëndet fëqinje. pasiguri publike për tokë. Ekonomi gjdo ditë më keqë. Qmime gjithmonë më të larta. Pa folur pasaj për mashtrimet e kësaj qeverie e cila po e këthe, këthe në filozofi këtë mënyrë qeverisje. Mashtrim për legalizimet falas. Gjithë ataj qytetarë të cilët prisin legalizim falas, jo vetëm që nuk do t'i marrin legalizimet falas, por jo e patë. Dje gazeta e Parti Socialista, shekulli, hapej me kryo artikull, 22.000 ndërtimet do shëmbe më 2 muajve. Me pak të ne. E tha drejtori i, ja, i qita, Po, por është drejtori i, i Kryeministrit. Pra, ishte i Kryeministr, i cili i tha në rashbullë qytetarve, e pytin qytetarve nga mirdita, I tha ka marrë do nga mirdita dhe ka ndërtuar këtu, tha shpinë, tha. Më thot, tha, sa li berisha se po e rëtë ti do marrë shëmbër shpinë. Por që thoni, tha. E në verogja po të ngrije, tha, nuk ka përti shëmbër shpitë. Ndërsa dje, tha, 22.000 banesa do shëmbë. Dhe nuk është qështja se e thot gazeta e koqës. Problemi është se po ndodhë shdo ditë. Tritoj, padroma, po shkatroj, pa sërit e qytarve shqiptarë. Ne më të e... e kanë përshtetur vondë... gjithmonë të pra për të uh, parë liqëmërinë e këtyre nërtimeve, zëdhjalimi liqëmërin, vetëm ligjin që kjo qeveri nuk e njef. Nëse këpë kompë nuk ka njërë në njërë, një, një krye më arogantë ndaj ligjit dhe kushtetutës. E ka filluar qëtit në parë më arogantë ndaj ligjit dhe janë të panumër ta shkeljet e ligjit dhe të kushtetutës në të cilët kjo qeveri po etësën në vëpërmëtarin e saj. Qështja e prishës së banesave është bazuar pikërisht në një akt të cili është i kryeministrit, i cili është antikushtetus. E kemi përcija në gjukatës. Aktin i cili prish banesat dhe qytetarve pa parle Akt, po them gjitha, edhe dërte në drimet paleja, mund të prishan. Po ligjit thot që bënë në parle e mërin. Ligjit thot që të le mund si të shkosh në gjukatë. Ligjit le gjukatës që të shprejt nëse është e lishma ose jo. Hm? A i bënë pa parle Pa folur pasaj, për aktin më të rëndë dhe më anti antikushtetus në kundërshtim të paktën me 20 vendimet Gjukatës Strasburgut dhe me 4 nëjnët konventës europiane të dhe të njeriut, që ka të bëj me plishe e ndërtimeve me leja, cilin krujëministri ka bërë me firme në vetë, firmos akte pikërisht për të dhunuar të dredhe e qytetarve shqiptarë, si që firmosi akte me firme në vetë për të zhbër administrat në vendit. Ishë në të tësot, edhe në gjithat protest më adhështore të opozitës, ishën edhe ata qytetarë, të cilët po i preken ditë për ditë të drejët e tyre nga dhuna e kësaj qeverie dhe arbitrariteti dhe aroganca. Qeveritarë që sëdhen si banditë, të prishë shpinë e tjetrit, pa paralajmërim, pa leje, po e po, po dhe ato me leje, është të sëdhe si banditë. Edhe banditët këtë për gjëbëjnë, tritolve në banditët në derën e shpisë pa paralajmërim, tritolve dhe qeveria pa paralajmërim pra qytetarve po i shkon thika në palc nga silja si bandit e kësaj qeverie. Të blokosh fugonët, të blokosh mënyrën se si ata nëzirin bukën në e gojës, pa paralemërim, pa liqë, me arogancë, por si bandit, do të thotë që sigurisht qytetarët të revoltohen. Do të thotë që kysh, kjo qeveri nuk ecën në binarët e ligjit, po ecën në binarët e arrogancës dhe sildes banditeske. Dhe sigurisht aty, do, aty ishin, dhe do vjë dhe shumë tjerë. Gjotit mm -hmm. e më tepër. Pafo po ashtu, thash, të sildesh me administratën si pushtues, të firmojës është një akt antikushtetues dhe të afutësh përsëri në spiral si shpo e futët dhe sot e dite, për të spastruar gjithë administratën si kur t'ishe pushtues si hordhi, sigurisht që kjo i bën që ti shkoj fika në palc qytetarëve. Dhe thash kupa po mbushet çdo ditë. Pa kënaqësit e qytetarëve po vin çdo ditë dhe duke u ritur. Kjo sigurisht që nuk është në të mirë, mund të duket që është në të mirë të opozitës, se opozita mbusheshet. Opozita dhe tyra opozitës, kjo është. Do të vazhdojnë por ama, ti mbusht i sheshet, zotë i alimi, ato po ishte thash, një demonstrim uh, forë që mund duke të duket sigurisht më të mirë të opozitës. Dhe un po tisha cenik do toja sa mirë që njerëzve po i rëndohet situata, por nuk jemi të tillë. Problemi është se tika po i shkon në palë qytetarëve dhe Shqipëria poronohet, Ekonomia poronohet, rënohet. Çmimet po rriten çdo ditë dhe këtë e konstatojnë. Të gjithë po ata aty ke dyqani poshtë shtëpisë. Çmimet po rriten, rrogat po ulen. Paraja po zhvlefsohet. Ato ata njerëz që si kanë 2 lek po akoma po i shbletësohet. Dhe kjo po bënë që qytetarve të shkoj thika në palës, kupat në bushet, pak në ajësia të rritet. Nuk është në të mirë të qytetarve shqiptare, edhe pse mund duket se është të mirë të opozitës. Dhe opozitët do jetë gjithmonë kratë qytetarve, do jetë në kratë zdo protesta. të zdo veprimi antiligjor, të zdo veprimi anti, primi anti që kryen kjo qeveri, kjo është të tyro opozitës radhët në përsheshe të poshtore në shdo dit. Sigurisht, opozita nuk mund të nuk është gjedi opozitas, kjo. Por ama, opozita rrugë tjetër nuk ka. Ndaj dhe opozita do vazhdoj të përkrah të shdo protest qytetare. Sot tash, agenda ishte për kujtimi i rëzimit të busit të diktatorit. Por sigurisht, agenda të tjera do t'jen më pas. Dhe përbalë kësaj qeveri arogante, arbitrare, bandite, nda interesave të qytetarve, opozita do të qëndroj bashkë me poplin. Kjo është dhe tyro opozitës. Pra, uh, për ta thonë më qartë, do t'jeni edhe në shesh, edhe në parlament, sepse zoti Basha tha, pra krytari Basha tha që nuk e lëmë rrugën parlamentare, dhe do të vazhdojmë të beteje në tonë rrugën parlamentare. Do të ketë një alternim, zoti Berisha, apo dhe eksponentirët partijës demokratike, kanë thënë që do të jetë pranvera e e, e lvizjes, e një një e, opozitare që do të synojë të godas qeverinë sigurisht. ë Çështja thash është që opozita do të vazhdojë jetën e vet parlamentare. Do të vazhdojë jetën parlamentare për aq kohë sa demokracia parlamentare nuk do rrezikohet. Në rrasë se demokracia parlamentare rezikohet, si shpo rezikohet, në faktë, si që po ignorohet në fakt, si që po shkellet kushtetuta gjdo dit në fakt, si që po shkellet dhe kushtetuta e parlamentit, regulore e parlamentit në fakt, atërre, sigurisht, opozita do të tjetë. Por, përveç kësaj, opozita do tjetë në balë të protestave dhe, sigurisht, në mbështetit protestave të pakënaqësisë Sot tash ishte dita e opozitës, nesër do tjetë dita e qytetarëve do të jetë dita e protestave të një pasnjëshme të atyre qytetarëve, të cilët po i shkon thika në kockë. Po i shkon thika në kockë. Do të jetë përkrat gjitha atyre qytetarëve dhe gjitha pra, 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 përbal qeverisë, ndaj të gjithë dhe primeve arbitrara që kanë të bëjnë. Edhe atyre që u prishën shpitë. Edhe të atyre që u, po u shkurtojnë vëndat e punës. Edhe të atyre të cilët së po do të, të sigurojnë bukë e thmive, shdo ditë. Pra, protest që opozita do të jetë bashkë me gjithë protestuesit sa herë që ata do të shkojë, do të tyre do të shkojë thikan fals. Sot e alimi sot ishte një protest shembull për atë çfarë jemi mësuar shohim shpesh herë në, në frymën e protestave që ka gjithmonë momente që e kalojnë edhe atë acarimin, shkojnë edhe deri në situata që dalin shpesh jashtë kontrollit. Por pra kjo është një vlerë, edhe absolutisht është një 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 an pozitive. A rezikohet Shqipëria flas në aspektin e frymës që është kryua në disa vëndët rajonit? Nga Ukrajina largët, për të ardhë më afer në Malzi, në Bosnje, sinjale një jo fort pozitive ka në Serbi, po ashtu edhe në Greqi ka pasur protesta. Pra rezikohet nga përfshin një frymë dhe i e acaruar e mardhonjëve politike që reflektohen më pas protesta që dalin shpesh jeshtë kontrolit? Opozita ka marrë uh, gjatë gjithë kësa java <clears throat> për gjejësit për organizimin në një marshimi pa nuk është fajë opozitës që qeveritarve u ka hyrë në palës nga qytetarët, që është e qeveritarve, frikës të tëra, që të reguan dhe sot, me mira e mira forësa policie që rrethuan marshusit, protestusit, dhe me vëprime qesharake të që qeveritarve, por veri, opozita mori përsi për organizimin e i proteste paqësora dhe i bërithiri e qeverisë, që të largonte dhe të mos pengonte qytetarët që të protestonin. Sepse pati gjatë natës më brëndshme dhe sot në gjesë, pati e, qëndrime të policisë, për qëndrime të policisë duke ndaluar mjetet. Ndaj dhe kjo ishte një ushtrim i opozitës që e kaloi me sukses dhe organizoi një protest paqësore, një marshim paqësor, ashtu se që u kishte premtuar qytetarëve shqiptarë një protest model. Kjo, i, kjo ishte agenda e opozitës dhe që opozita ta shmori përgjegjësit dhe sigurisht mori dhe vlerësimin për organizimin e një proteste të tilë shëmbullora. Protestat e tjera ku do tjenë qytetarë të shqështje pasaj aty do të marim për sipe. Mm -hmm, Ndërkoj që ju marshonit, protestonit edhe ja bënit qartë ato që ju keni si qëndrime qeverisë dhe mazhoransën përgjësipik është trupa parlamentare që përbën shumicën e kuvëndit të Shqipëris, po nërmerte një veprim që ju e kontestuat gjatë sot gjatë seancës kuvendore, pati ati dhe debatet ash, pra në i farmyre përfundojnë në rivotim të, të dekretit presidentit për kreun e inspektoriatit lartë dekarimit kontrolit pasurive. E, e quajtet cenim të regulores kuvëndit, cenim kushtetus, Qëfar që ndodhë i sot, sepse ndoshtë adhe vëmondja nuk ishte fort në, në në kuvëndin e Shqipërisë? Ishte një, po flasë për përshëdurën, ishte një provokim i opozitës, një provokim që ju bë partizë demokratike në parlament, dhe opozitës në parlament, nga majoranca, që sigurisht synonte që të shmangte vëmëndjen nga protesta e mira e mira e qytetarëve sot në Tiranë. Dhe u bë në shkelet plot të kushtetutës së kuvendit, që është e parlamentit. Vetëm vetëm me, vetë me qëllimin që të shmangnin debatin me opozitën në seancë. Është atentati më i rëndë që është bërë kushtetutës së dë vendit dhe institucioneve të pavarura. I bër mekanizmi i zgjedhur është naiv nga ana juridike, ignorancë plot juridike. Nuk ka gjykat në vend që mund të mbajë në këmb një vendim të till parlamentit. Nuk do ket asnjë institucion ndërkombëtar që do të pranojë një zgjidhje të till si kjo e cila e bëri sot majoranca. Nuk ka ndodhur ndonjëherë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë në 23 vjetë, se më përpara sigurisht ishte tjetër histori, e kaluam, por nuk ka ndodhë ndo 23 vjetë, që një parlament i një dhe tjetër të rishikoj vendimet të legislaturës në përpashme. Pra kjo që ndodhë i sot, është sa që sharake nga ana juridike, të regon një njëransë të plot të atyre që kanë artuar ato akte, a që edhe frikësuse dhe antikushtetuse për të gjithë dhe primëtari në insionet pavarura. Dhe për këtë, ka, është, ka vetë një përgjitje, është aroganca e atyre njerëze, pa e mazhoransës, atyre që drejtojnë mazhoransën, nda i Liki dhe Kushtetutës, nuk më duhet që farë parashikon Kushtetuta, nuk më duhet që farë parashikon Liki. Se që farë parashikon Liki, me dy fjallë, Liki thotë se edhe në rasë se do të kryojët një vënd vakant për një, një drejtim në institucioni, edhe në rast do të shkarkojë një drejtu si institucioni me dojnë in komisionit të imorë gjë që nuk u dojqë, duhet njoftuat presidenti dhe presidenti shpalë vëndet vakante dhe sigurisht kur konkurs, bërën konkurimin e vetë dhe si i si parlamentit dy kandidatura. Nuk do, u dojë, u shmangë presidenti. U shmangë... Qëllimisht si pasmë? Po sigurisht. Shmangët presidenti qëllimisht dhe ndiqe një procedur ekstra ligjore. Nuk është parë në njërë. Që thash parlamenti të anulloj vendimet e më përpashme. Se këshu i bje që të anulloj vendimin e emërimit prokurorit për gjithshëm. I bje që të anulloj me emërimin antarve gjukatës lartë. Të anulloj me emërimet e gjithë e antarve të këshëllë të lartë drejësis. Antarve të këgjithës e më radhë. Të vazhdojmë një mbas një. Por nuk funksionon shteti kështu. Shteti dhe në një Republikë parlamentarë... Ka një gjashë me rastin e zotit muho nga Komisioni Qendrorë Rëzjeve. Ishim brënda i legislaturë. Se që është përdorë pak, se analogji. Ishim brënda i legislaturë dhe ishte një aktit cili u undojqë në mënyrë të përpik të regulore e kuvendit. Po që andodhe sot? Pare në dita, pa konsult me konferenës të kretarve, ku regulore e kështë shumë të qartë, thuet në regulore në e 154, 151.4, 151, në 115.4 e thot qartë që rendi ditës për shkarkimin e antarve të organeve të kryuara me liqë, si që është kontroli pasurive, bëhet në vendoset në konferensë kërëtarve. Pa konferensë kërëtarës, koa e diskutimit, vendoset konferensë kërëtarve, pa fare, pa diskutuar fare, pa vendosur fare. Pra shkele me dyja këmbët regulore, pse? Vetëm e vetëm, për të marë nën sëqetu një institucion. Dhe pse, vetëm e vetëm, se zonja i këshe kërkuar kryetarit partisë Socialiste, listë, kryeministrit, shpjegime për pasurin që a i ka dhënë a i dhe gruaj e vetë kanë dhënë. Sepse të gjithë shqiptarët e dinë, sa a i ka deklaruar që ka vetëm 3.000 euro në pasurin e vetë. Pra, si ka mundë si njëri që, një zyrtar që ka 10 vjetë kryetar bashkje, pas ka vetëm 3.000 euro, po kjo është qështje e jetimit të institucioneve, Dhe papritur bëka një vilë në mes dajtit, aty të gjatë 57 metra dhe një pallat peskatësh. Si u bëkan këto? Dhe zonja me të drejtë se ky shtet s'u funksionon. Qytet zyrtar deklarojnë pasurit, institucionet pasurit e institucionet kontrollojnë pasurit të pushtetarëve. Dhe në zonja me të drejtë i kërkori shpjegime për pallatin. Arroganca e tij ishte e jashtëzakonshme. Është zgjeduar në të qalishme fazë. Po tani qytetarët kanë sy dhe vesh. Çfarë ndodhi? Po ne po kujtojmë datën e më, Po ke, ka katër muaj kjo histori. Aktin e parë që bëri Edi Rama ishte fillimi i procedurës së shkarkimit zonjës. të zonjës. Mos harrojnë të gjë. Pra në çës Rama, e kam thënë edhe tjetër, është konfuz në çështën e legalizimit. Ku thotë, do t'ja u jap falas, pastaj shkoni prish. Mund të jetë konfuz në çështjet ekonomis, që thotë, do t'ja ul taksat pasajerit. Të për qërë për punën e karburantit të thotë do të duhet të me naftë për të bësajrit, për qështjet për të cilat a i ka një urejtje të jashtë zakonshme për institucionet e pavarura e shumë i qartë. N Aktin e parë që ka bërë majoranca, Sulmi ndaj institucionet e pavarura. Sulmi ndaj institucionet të deklarimit pasurive. E ka filluar Sulmi në 7-të etorë, pa mbushur një muaj të ullet karike. Nëndoni se nuk do nëndalit me kajsh? Absolutisht e ka të qartë a i, do për qështjen e sulmi nda institucionet pavarura, a i ka të qartë. Por kjo, thash, e ka filluar në datën 7 të torë, këtë sulm, me letra e me pletru fe bënte me brënda institucionit, me, dhom, me skenar qesharak në prilës vërtetës, me një rans të plot juridike edhe nga ata antarët cilë të morën me, me zgjide e këti problemi, dhe vazhduan, vazhduan, qëfar nuk sa juanë? Sa për tre muaj që kjo zonja e kështë ardhur me bones. Pasaj të shua në prokurori, Pasaj të thanë gjo se ti ke hargjuar dhe karburant. Po pasaj të thanë shko se ti nuk e ke edhur shortin. Po pasaj të thanë shiko se përveç edhe së shortit ti ka arruar të sa dosja ty. Dhe sot i arruan gjitha. Ska problem të thanë. Sot. Sot të thanë nuk ka problem gjitha këto, basi nuk gjetën të nasin që. Basi të shua në përgori dhe vendimi prokuroristi të thaj që nuk ka lidi, nuk ka kryrasi shkelje zonja. Se nuk bëjtë nuk bën asë një jetim, ta? po bërë jetimi prokuroria, pa gjithë dosjet, ta zoja nuk ka bërë si shkelje. Atër u kësujan dhe ta, mirë, së pas ka bërë si shkelje, po pritë se pas kemi menduar gabim, neve kemi menduar gabim, dhe ajta e qimë tani, dhe të shojmë dikë tjetër. Pse? vetë me vetëm, sepse objektivi ti, ditën që u në karige, ishte të gjundë e mund balë në sësioni dhe ta mërë të në sëqetu. Kjo është. Dhe për këtë është, a e shi qartë. Dhe këshu, do vazhdoj dhe me i sësionit tjera. Dhe në që se pastaj, me arogancë, me arbitraritetë, me sulm ndaj kushtetutës, sigurisht që të gjitha këto përmblidhen në një arogancë të pushtetit ndaj ligjit dhe vetë kënajsi. Vetë kënajsia dhe sjelja si, si oligark duke mbledhur të gjitha pushtetet në, dorë, në dorën të ndësi krujë minister, është njërzora. është e lartë shumë, është njërzora. Që ti mbledhur të gjitha pushtetet dhe të sëllësh arogancë. Mos përës asë për ligjë, asë për kushtetut, asë për ligj. jamun ligjë. Jam unë Kjo është akuzuar dhe ju, zote Alimi, është, që vrisën të uaj. Kjo është tash njërzora, por ama është kurthi mëj ëmbël për shdo oligarkë. Jo këtu, anë e mbanë. Shikon një skenartë anë e mbanë. Pse pëndodhin? Pse qytetarët merë dhe ngrije në protesta? Pse opozita merë dhe ngrije në protesta? Pikër ishtë nga oligarkë si puna e zotërisë. Pra është kurthi ku bjën të gjithë oligarkët. është njërzora, po është kurthi ëmbël. Dhe kjo këto vazhdojë kjo, a i do të vazhdoj, o do, do do bim punë vetë. Do i drejtojnë gjukatës kushtetuse? Do bim punë vetë. Ne jemi drejtuar gjukatës kushtetuse. Jo, për asin konkret. Kjo qështje, qështja e, e institucionit deklarinit pasurive, jemi drejtuar, pra ndaj thashtë që nuk është qështje e ditës sotme. Kja, kja. Jemi drejtuar për ato shkaqe që atë nëzorën atëra. Po, për shkaqe të rejra. Sigurisht, pa tjetëri që, grupi do të bëjë shtimin e objektit në gjukat kushtetuse, përsa i përket pra aktit të sotëm i cili ishte në thyret kushtetutës, në thyret regulore dhe në thyret gjithë praktikës parlamentare të ndodhur në këto 23 vjetë. Tash, këto pasaj janë akte, janë dhe hapa cilat do ndikjen njërin bas tjetëri. Por tash, është qështja e respektimit dhe demokracisë parlamentare. Dhe këshu vinë këto, në që se dhe me votat vjedhura në pushtet, mundosh të mbash pikrat pushtet që kemë votat vjedhura. Në që ti shkon dhe vjen në pushtet me vodat të blera, sigurisht që ky mekanizm i korupcionit që ndodh atje poshtë me votat e vjetura dhe votat e blera, vazhdojnë dhe në trashet dhe lartë. Dhe, lart. dhe zullumi po trashet, gota për mbushet. Qytetarët mbushën sot sheshet për këta dita gjendës së opozitës, nëjse qytetarët do mbushën sheshet edhe për arsujet tjera jetike që i kanë po, po i shikojnë gjdo dit në lëkurën e tyra. Për këtë loj oligarkie, me ndoni se foli edhe zoti Keri pak, pak dit më parë? Po sigurisht, zoti uh, sekretari shtetit foli për oligark të cilët blejnë media dhe duan të marrin media në pushtet. Qëfar për ndodhë me amën? Apo ndodhë me amën? Sot ishte i lidë dëgëpëja, bas një jave kini amën, pra për të marrë në stjetu, pikërisht, pushtetin. Foli për blerje të politikanëve, po për qëfar blerje politikanës? Për gjitha ta që kanë sue vesh, sigurisht që e kuptojnë. Blerje politikanës, blenë deputetës, a i thotë që unë kam konsensus kushtetus. Unë kam 85 vota. Qa duhet mua ligji? Qa duhet kushtetuta? Unë kam 85 vota. Qa më duhet një të opozitës? Po si pjës kam 85 vota, si shta. Rini ikni, po qa duheni, Po do bi reformën teritoriale, po qa duheni, duhet? Unë kam 85 vota. Pra, blerja e deputetve për të forcuar pushtetin, për të u dhe hequr, si shtot, krujë ministri, në interesat dhe mbi bi kushtetut, është ajo vetë kënajsi për cilën foli sekretari shtetit. Blerja e deputetve dhe blerja e politikanve është pikërisht për ato raste të cilat ka denonsuar opozita. Blerja e politikanve dhe blerja e pushtetit shërën korsh. Dhe se nëzorëm ne, nëzorëm mediat. Bile mediat afer pushtetit, nëzorëm ditën me djel se si ishte një sistem nga zyrët e partijës socialiste që pagueshin 20.000 lek për zhëllot. Pra blerja e politikanve për këtë foli. Foli për blerja e foli për vetë kënajsinë, foli për vetë kënajsin, pra që ju të shpegova pak për para, se si bjen oligarkët një njënë dhe nga një, dhe si të sërë si oligarë. Sërë si oligarë, do të thotë të keshë gjitha për shtetet. Marë i lë dhe këpën, marë prokurorin, marë insionet e tjera, pra kërsh sistemi oligarë që po instalohet në Shqipëri. Dhe këto sisteme pastaj, sigurisht që e kanë agendën e tyre të përsaktuar, e kanë bjen shumë shpet në humnerë, është rrugë shumë e shkurtër, nuk është vetëm, nuk është fenomen shqiptar, është fenomen gjithë gjithë që dhe juve i përmëndët, pasë si bjen oligarkët një dhe nga një. Ata që dhe interesat e tyre personale, politike, agent politike, në interes të kundërt me atët qytetarëve. Zotë Jalimi, falem, që të sonda. falem dhe që i shqitsonda. Falem dhe e dhe e përstesa. Mersi. Rëmiq, kemi arru në fundë, para se të nda e bashku, të shkojmë në studion e emisionit alarm, si gjithmonë për të kuptuar se qëfar du të kemi sonde në orë njështë e njëmi. Mi mbrua pa të rige, për qërshin mbrëm? Jo, jo, pa vëtëm tërë. <laughs> Shkërti me ishtë të sotë për alarmin, shumë puntat pozitive, sepse kemi marrë disa zgjidhje, e po kemi një sirenë, kemi marrë edhe gjysëm zgjidhje të tjera, me gjitha do t'i lëmë suspans. ka edhe qështje për të cila ndoshta njerëzit mendojnë se alarmi e foli për një qështje, po mduke që e kalon pas dore, jo, jo, alarmi vonon, po nuk haron i rikëthemi qështjeve të lëna pezull, pas pak këtu në alarm mos mungoni. Falem dhe të nërëra mi që kemi ardhur në fund të edicionit të qëndror të lajme. U kujtoj si gjithmonë faqen tonë në internet ora news piktëve, ku do të vazhdoni të lundroni. Keni pasur sot materialet të bolshme, informacionet detajuara, cilat të vinë të përmbledhura në gjitha hapsira e faqës tonë të internetit, për shqirtu dhe bisedën që sa po përmbyllëm me Zotin Halim. Falem që në ndoj që të natëm.